Javan sem tjetër në për dëshmërin e programit, do të ishte që programi me folë dhe me shkronjë tjetër, jo vetëm me f. Për shambull, dikush dan me folë me zhë, që është edhe ma fështirë me folë dhe ma fështirë me kuptu. Këtë muj me bo me një pytje tjetër interaktive dhe me një ndryshore që e runë shkronjën e kërkume. Dhe këtë e bojmë kështëm. Këtë e bojmë njëherë, para while, do me dhonë para se më përsërit, në fillim programi pyt me qëfar shkronje po dani me folë. Pra, shkronja enkriptuese është një string, sepse mundet me qenë me dy karakter, për shembull j është j option paint pick show input dialog. Tu ki themi edhe një mirë se ardhje, mirë se vini në programin për enkriptim në të folur. Kjo është një farë enkriptimi, apo jo? Një në resht 3. Mandej plus mos harroni këto për me vazhdu pra stringun me cilën shkronjë dëshironi të flasë. Pikpresje për me përfundu urdhërin, në fakt klapën e pas kam këtu, kështu që po e mbyllim kështu. Pra, programin fillim pyet me sa të mirë se vjen në programin për enkriptim në të folur, pastaj pyet me cilën shkronjë të shkronjë të flas. Ne e japim shkronjën, ajo ruhet te shkronja enkriptuese. Tash këtë shkronjën enkriptuese, pra mundeni me kopju emrin e ndryshorës me double click e selektoni. Mundeni me kopju. Dhe në vend këtu ku është F, që edhe kjo është hard kodit, e vendosim me paste apo me Ctrl V e vendosim shkronjën enkriptuese. Dhe tash është programi pak më dinamik, do me thonë fillim pyt për shkronjën, më ndaj punën me qatë shkronjën. E provojmë. Pra njerë po pyt se me cilën shkronjën dëshironi të flasë, ne pajsojmë njerë me shkronjën G. Shifni përkthimin me G. Tash krejt po punon me shkronjën që ja kemi dhënë në fillim. Pra tash programi është mjaft interaktiv, harrova vetëm t'ja u demonstroj me zhë, pse përshka edhe unesëm. Pra po e vreni po punon si që duhet edhe me shkronjën në zhë. Pra programi është mjaft interaktiv, tash përdoruesi mundet me zgjedh shkronjën enkriptuese dhe me përkthy fjali sipas dëshirës, sa të donë të thonë. Në pjesën tjetër do të vazhdojmë me optimizimin e kodit aktual dhe deri atëherë qofshi mirë.